Tani në kuadër të njësive të klasës së 9, do të hyjmë në një kapitull shumë të veçantë të rëndësishëm, gjeometria. Tu, në këtë njësi mësimore, do të kemi konceptet themelore që në përcjellin në gjeometri, e që këtë njësi mësimore e kemi quajtur shumë thjesht hyrje në gjeometri. Për ndërtimin e gjeometrisë, nuk shërbemi vetëm me objekte dhe fakte gjeometrike, por do t'i shfizojmë edhe objektet dhe pojimet e algebrës, si për shembull nocionin e bashkësis, nocionin e elementit, veprimet me bashkësi, e kështu me radhë. Objekte, gjithsisht nocione themelore në gjeometri, konsiderohen pika, drejtëza dhe rrafshi. Në rastin ton, kemi pikën F, drejtëzën B dhe rrafshin alfa. Këto objekte nuk përkufizohen, por merren si të tilla. Relacioni ndodhet ndërmjet, me bashkësinë e pikave të një drejtëze konsiderohet relacion themelor. Në rastin ton kemi një drejtës dhe tri pika në të, C, D dhe E. Tani mund themi që pika C ndodhet ndërmjet pikave D dhe E. Ose mund të marrim një pikë tjetër këtu, për shembull pikën T, dhe mund themi se pika T gjendet ndërmjet pikave D dhe E, por njëkohësisht pika T gjendet ndërmjet pikave C dhe E. Kemi tani për kufizimin 1, bashkësinë e të gjitha pikave. Do ta quajmë hapësirë tridimensionale dhe do ta shenojmë me E dhe 3-shi këtu, domethënë E3. Është fjala për tër hapsiren në të cilën dhe ne gjendemi tani dhe ju gjendeni ku po e përcjellni këtë njësi mësimore dhe unë ku po e transmetoj këtë video, dhe më thënë e tër hapsira në të cilën ne gjendemi është një bashkësi e gjitha pikave të cilën e shenojmë me E3. Pikat e hapsirës E3 do të shenojmë me shkrujën të mëdha si A, B, C, D, e kështu më ra. Drejtëzat do t'i konsiderojmë si në nënbashkësi të hapsirës E3 dhe simbolikisht do t'i shenojmë me shkronja të vogla si A, B, C, D, e kështu më ra, dhe më të në shkronja të alfabetit latin, por ndo njerë drejtëzën e shenojmë edhe mendimin e dy pikave të saja. Ja për shembul këtu kemi një drejtës në të cilën gjendim pikat A dhe B. Tani këtë drejtës, përveç që mund të shënojmë me një shkronjë të vogël, për shembol D, atë mund të shënojmë edhe në përmjet pikave A dhe B me këtë simbolik. D, A, B, ose thjesht drejtëza A, B. Dhe me thonë drejtëza A, B, ose dhe në këtë mënyrë drejtëza A, B. Ndërka që rrafshet, po ashtu do të konsiderojmë si në nënbashkësi të hapsirës E3, dhe simbolikisht do t'i shënojmë kryesisht me shkronja të alfabetit grek, alfa, beta, gamma, delta, e kështu me radhë. Për pikat që i takojnë të njëjtës drejtës, do të themi se janë kolineare, ndërsa për pikat që i takojnë një rrafshi, do të themi se janë komplanare. Kemi tani për kufizimin 2, figurë gjeometrike, do të quajmë çdo nënbashkësi jo boshe F të hapsirës E3. Dhe më thënë figurë konsiderohet edhe bashkësia e përbër prej një pike të vetme, pra qoftë edhe një pikë konsiderohet që është figurë gjeometrike, po pastaj figura janë edhe çdo drejtës, segment, shumëkëndësh, sipërfaqe shumëkëndëshe, rreth, sipërfaqe rrethore, sferë, rruzull, e të tjera. Në njësin vijuese, do të flasim për pohimet themelore dhe ato të nxjerra të gjeometrisë.